është Antonio Marko. Selami, të bëj një pyetje. Me qenë se do losim kundër Serbisë. Serbë. Pse është e rëndësishme për ty kjo Unë ndeshje? jam miku i vërtet kam shok këtë burin këtu. Albin Kurti, kryeministri i Kosovës. Albin Kurti, në Tiranë të jam një foto me Albin Kurti. Edhe kur ka bën lufta në Kosovë, unë kam stërhu në shtëpitë time 20 e sa Kosovar. Në Shkodër apo këtu? Shkodër. Edhe mas disa ditë me njenin prej tyre jam nis me shku me u bë luftëtar, me luftu me kosovarët në Pej. Me një se ishin prej Pejet ata. Kur shkume, lajmëruan se marrë lufta. Unë jam kthy, edhe ata janë kthy në shtëpiat e vetë. Pra unë, ja se do me shqitmen, pa unë e një vedin shqiptar. Unë e një vedin se kam detyrim ligjor që unë t'i del zëtë kombit të. Unë kam boj betim në parlamentin shqiptar si deputet i Kuvendit i Shqipërisë, si kryetari i Partisë Bashkimit Popullor i Pensionistëve Shqiptar, dhe unë e një përgjegjësinë e atij betimi, edhe i kam dalë aq për zot atij betimi, sa asnjë tjetër. Jo Edi Rama, edhe Sali Berisha. Pa asnjë deputet i rrëvije nuk mundet me më konkuru në, sepse unë i kam prunë Edi Ramës, qeverisë shqiptare, 140 milion dollar prej Washingtonit që na kishte rënë veti, e këta nuk doshin me bën shkollat e spitalet që kishte rënë veti me lekë OKB, se në takon në në antarët e kjo bëtë, por ku në takse e në shkën ku bjen tërmeti, ku bjen cikloni e më rrë. Atëherë, unë i kam bë letër, konar, delegacioni 2 herë, edhe kanë thënë na bini, na jep një projekte, ju bëm spitalet e shkollat falme. Sa fillon me ku dur të edhe 140 milion, të pa i vjedhëm jo 40 milion, i thënë edhe ja. Ju me në tregu ku do një me bë shkollën, e spitalin, a doni me gjama, me tulla, 2 katsha, 4 katsha, e ku e doni, ne e mërëm, e dollëm qilësat. Gjatë cilin nuk e deshten, dhe doshim i bo me lekë e bugjetit shtetit me oligardet e vetë. Dhe sot e kësaj dite bo me dasht, ata pare mund t'i marrëm sa në lekë që në takoj një, sa Romanisë, se në kora tërmeti. I ku kja. Tani, vjetë neshe me lutë me qetë, u do të me fitu, edhe unë i bëj letër, ata refuzat. Tani vjetë neshe... Me Serbi. Me Serbë. Këtu e kam debulesin më të madhe. Jo se jam shok me Albin Kurtin, pa kam zemër ata Kosovarë, që me mija prej tyni nuk i dihet vorri, me ata familje ku Serbt ja kanë përdhënu grunë dhe vajzën në sytë familjarve, dhe me ata unë kam një hasmërit mërashme që për shpirt nuk du me tërgu si që do të bësha. Atër detyrimi jam në satë që këtë progres ja tërgoj futbolistave të shqiptarë, dhe ata futbolistat të fiton neshin me Serb të shtunit 100%. Dhe i bëj letra, i them kryetarit federatës, i them Silvias, pas njeni për tyre nuk më japën përgjigje. Më thrasin televizionet, ja bëj prezent të qa, edhe që të them drejten, mund është me pa të Meceneja, të Euronewsi, e kam demonstru edhe në një për tyre. Nesër, e mërkure, e ejte, e premte, unë i flas futbolistëve. So me ja tërgu skemat. Ata i bojnë vetë, dhe që ata e profesionista, komptari. Ata ditin e shtunë e konë gjepë fitorë. 300%. Çdo futbolist shqiptar, sulmues, do t'i tregoj do t'i vejnë në Bres
4 pistoleta, po marrë kështu në figurative. 4 mënyra se si kundërshtarin me triblu edhe bo me dite që do me i bo lojtari shqiptar, a i s'ka që i banë. 4 mënyra. 2 mënyra kur e ka kundërshtarin në krah. Kur e ka kundërshtarin në krah, e triblon 2 mënyra. Kur e ka kundërshtarin mrapa, 1 mënyrë se si e triblon edhe pse e ka mrapa. E bëj me gjytë sakt. Pra ju keni nga i taktik për çdo E pozicion. bëj edhe me gjytë fort, sa Roberto Carlos. Qyva guri. Vetëm me taktik apo Jo, po me shkencë. Kërë po të rege gjanë. me dieta, përdorin dieta Po apo? shpike gjanë, po shpike. Në tonë ke gjanë, është produkt i shkencës. I është shënot në fizik impulsi i një force. Që thot, është barabat me thë, që shumë zënë, të. Kja formule. Tani unë për të pështy, të e gazetarë, ka të për kuriozitet, pyet në një futbolist, a din këtë? Ja, po pyet, Po pse mendoni nuk u mësojnë? po pyet njerë, shife, stërvitin më të mirën që ka FIFA, a ka këtë? Ja, po pa ditë këtë, nuk mundesh me bombardus. Goditja një impulsi që jep një futbolist të topit, maksimal si Roberto Carlos. Po si e implementon këtë formulën futbollisti? Ky impulsi është boras me 2 faktorë. Njëri faktor fëja, tjetër atyra. Pra forca komsti dhe koha se ta qemë se le. Kjo forca këtu, kjo nuk ndryshon kjo. Kjo është forca që ka koma ati futbollistit. Pra muskujt e ati futbollisti prodhojnë një forcë. Aja nuk ndryshon. Aja është forca e komsti. Këtë tëja, so më madha është tëja, so më i madha është kë numër që shumëzot për këtë numër, është më i madha është impulsi. Pra këtë tëja, unë ja bëj këtë tënë, ja rris. Me taktika si arrit, pra kjo është ideja. Po të shëgjë tani. Atëherë, unë kam studiu Roberto Carlos, që është golç, ai shuti ti, goditja topit ti është ma forta nga gjithë futbollistat e kohërave. Në 4-5 më të mirë të botës. Dhe i qa bërë? A i veni komën të topi. Që e dhënë që topi e shqytot. A i veni komën të topi, edhe komën e ka të thyme. E veni komën të, e ka këtë komë, e ka të thyme pak. E godet, edhe vjen pak për para se me ju largu topi prej komet, këtë komë e drejton. Pra duke e drejtu e qenë edhe ma për para topin. Kur shkën, kur e ka drejtu topin atjen ajer, ban një gërshërë. Pra jep 3 herë impuls topi. Pra herën e parë, janë muskujt e komës, që e godet topin, kjo, që e godet topin. Hera dytë kjo komë e thyme drejtohet, jep edhe kja nëpërmjet trupit je kalan. Dhe e treta, gërshëra, që jep prap koma goditje gërshëra. Tani më thuj ti mu, ti gazetar për kuriozitet, pyet një futbollist e ekipit kombëtar. Pyet një kusha treneri më i mirë i Republikës Shqipërisë. Pyet e Silvinion ti. Nëse e din, unë vej bas me ty çfarë dështi. Sepse kjo është pjesë e asaj stërviti që jam të shkru libër unë, edhe do t'jetë pjesë në thikë.